Me përkra jo, nëse, profi, nëse ti dënë me përkra këto, me se mashtronin jenë, me ne dhe dy Po s'vidon Musa Smojli, ti jo mu. Bime, me s'ta mashtrojmë. Ti, une, ton t'i bashkuam me t'i nëzojmë kisha tona e unë këtu. Nuk i kanë arë se bis të kisha, se ebin e dim nga vjen. Këta e në Shqiptar, 70% Serbia, 70% Serbia, ortodoks Shqiptar e unë. Po, Mo, 80% në ju Drenica, ortodoks Shqiptar. Sa është i Drenica, Mitrovicës është? Po, Drenica më e Mitrovicës, për që si është kë, vësi janë falca jonë. Jo, unë jam... Vëllaj falci e, edhe që në gosh mëslimon ti, jara bil mu, a i zëtë ma thef qafen. Sa baba janë, 5 bok ti falë mëslimon zështë. Thash ma herët për Vjosa Osmani në Albin Kurti, qka me ndoni jo që... Po, unë e mendoj, Vjosa Osmani është një tratare, është një kokush i hish, unë jam ai Musa Smojli që të kalzoj pse, se me shemuj e me këso spjegot edhe libri shenjë. Vjosa Osmani, që ta është për 10 veti ka shpall edhe i ka dekoru në Dallas, Texas, i ka dekoru me menjuje. Ata janë meritor, po nëse duhet me dhonë dikuj dekorat, edhe menjuje duhet me dhonë Musa Smojli, se eroj kumbit jam, se kum lënë grunet min rrugë, kum shqit bizneset, ata vish ka ndonë lek. Po kjo është karieriste, është sherë parëve interesgji, femen ma pa lidhje, nga. Shë se ajo kur më marën për të? Unë Alburti, unë je Musa Smojli, ajo kur marën për shtetë mas mundë. Ti Musa Smojli, kur të vjen akuzat... Cila akuz? Akuza për... Jo bre burri dhe më s'ki gale se një, ato janë një burri një krejt. Një gëshëm i 5 më dollë. Unë jam aj se kum zgjellë Vjosa Osmanin. Kërë ngeshin zhaklit e keja qitën si përqavre qitën. Ta është ti traltarja dhe mu po këshës jam. Unë të kum po unë presidente. Unë të kum po presidente. Me familje me kejtë kum përkra. I na tratoj. Pse, më se tratut, jo? Na tratoj njeve. Jo na tratoj. Se lujën e shtrigave lujti. Mas pojë Musa Smojli në duh me dekoru. Me menjue e presidentja se jam nishi. Se e kom lonë familjen, i kom lonë rrugë, i kom qitë. I kom lonë thmin pa babë. I kom qitë bizneset. E ajo s'ka po ku gjo, vish ka vjellë, ku gjo. Janë gjo pësënin e saj, janë gjo burën, janë gjo kretë. Te ke funit nga mosu ka manimu për karakter njëzve. Të një po thu pse ka shajt, po a di mërdi i një bot pa dërushëm, pa të lërushëm, i një bo luft mi shpall juve. Mua? Po edhe ty, televizionet e kejt. I një bo kejt pa dërushëm, edhe profin e. Po, e për Peshkopi, s'ka me ndonë? Që ma kë Peshkopi një është kejni kej bëni. Nëse kënë rënë, nëse ti sot bosh të dëksh, unë jemi dyti. Nuk bo. E, vëllaj ka po, bro. Peshkop, që ka me ndoni për Musa Smojli? Gjdo respekt për ortodoksi shqiptar. Kemi pasur një emision para disa kohësh bashkë. Edhe kemi dalë një foto edhe i kërkova leje për snajperin që ose mund ta mbaja për një foto. Dhe kur shikoj të nesërmen, ajo fotoja ime kishte marrë dhenë në për portalet serbe. Vërtet. Prifti nacionalist që kërkon të vrasi serbët. Dërko që unë s'kisha përmend kur as vrasja. E që kohaj patriarkë profili se e ka regjia dhe një video më duket se ja kom dërgu. E ka një video, a është patriarkë profili? I Serbis. Po. Srbija pridaje veliki značaj zaštiti svog kulturnog i verskog nasleđa na Kosovu. Postupci povezani sa Nikolom Đufkom izazvali su zabrinutost i treba da se rešavaju mirno i u skladu sa zakonom. Profesor? Që thot? A tha, kjo Nikola Gjufka ka shkaktue një brengosi shumë të madhe për vendin tonë dhe kjo çështje duhet të zgjidhet në konform ligjit edhe në mënyrë paqësore. Thjesht e vërtetoj atë që unë e thash në fillim që konsiderojnë si rrezik, domethënë sepse ata presin që mos në një tardhme, domethënë, po dhe hiç edhe nëse nuk ndodh kurrë që më ia marr në kisha në manastir, po vetë faktin që Kosova ka kishën e vet autoqefale, ajo tregon që Kosova nuk është Serbi. Ja, vërtet. Ja, domethënë se Kosovë është Kosovë. Edhe kjo godet, kjo vret. Prandaj edhe unë prapë shfrytëzoj rastin me apelu tek
kryeministrit, tek presidentja, edhe tek liderët e tjerë fetar, me pas të parasysh edhe me dhonë vendin meritor kishës autoqefale shqiptar. Dikur kjo kish ka mu njoft, edhe për kishëve tjera, madje dikur ka mu njoft edhe për kishës sërbe, që tash duket e pa imagjinueshme, por do tjetë si që ka ardhë kisha Macedone që u njoft më në fund për kishës sërbe që su njoft që 100 vjetë, ka më njoft edhe kisha të Kosovës. Se jem të gutë. Unë nuk e kisha dëgjuar këtë videon, po të ashti që po e dëgjoj, mua nuk më shqetëson fare, do me thëmë, po besoj që edhe patriarku në Serbis nuk është se unë e shqetësoj kaq shumë, ndoshta veprimtaria e kishës Kosovës mund të shqetësoj, por nuk besoj që Nikola Xhufka mund të shqetësoj një shtet të tërë. Megjithatë, unë mendoj që kjo çështja e kishës në Kosovë nuk ka zgjidhje tjetër, përveç se prona të shkojë tek i Zoti. Pajtohesh domethënë me Musa Smoldin, a? Po, pajtohem, prona duhet shkojë tek i Zoti, ne duhet i rimarim kishat dhe manastiret, se këtë nuk e them unë që manastiri i Deçanit ka qenë shqiptar, e thot historia. Thashë ti nëse do ta kundërshtosh këtë, shko kundërshto historian. Dhe gjëja tjetër që Kisha Ortodokse Autoqefale e Kosovës është një institucion fetar, ligjor, dhe ne nuk mund të zaptojmë. Pra të shkojmë me forcë ose me dhunë ose me grumbull besimtarësh. Besimtarët janë dele të Perëndis, nuk janë ujqër të djallit që mund të hynë me dhunë ose të mbajnë. Me qef. Dakord. Por, ne jemi simbas ligjit. Dhe një gjë tjetër ndjes që... Pa problem, zgatë e sot më në tash në olë të rriba. Ne, se erdhem tek sukseset e kishës, në datën 20 prill, kisha jonë edhe ju Sadri i njiftuar zyrtarisht, feston një vjetorin e themelimit të saj. Këtë një vjetor ne kemi vendosur ta festojmë duke bërë një simpozium për të folur për ortodoksin e Kosovës. Edhe ju ftoj të gjithëve. Faleminderit shumë. Musa, çka ki për fund? Para se më ftoj kam dy këngëtarë të jashtëzakonshëm. A pembror në Peshkupin, a i nxënje i gatshëm me mbrojt? Peshkupin e mbroj, suko ku mbrojt Kosovën me armë, e mbroj Peshkupin edhe let na prind vesh power profi, mu bon, me mu, me mprej Trenica, e me mu mush Daot e Moka, e mu mush e kujtoj pes, e me ardhe me hi aty në kishën, e me rregullu Albin Kurti, se Albin Kurti ortodoks shqiptar është edhe Albin Kurti. Këtë po ortodoks shqiptar janë, leti këtë punën e festa, këta kalzojnë këtë. Mo, këtë mu mush aty kishat,